Në sistemin e Bankës Europiane për ndërtim dhe zhvillim, që është një nga financuesit e projektit hekurullor Vor Hani Otit, u njoftua se këtë javë pritet hapja e tenderit me objekt rehabilitimin e kësaj linje, teksa lloji i prokurimit përfshin të mira punime dhe konsulencë, ka bërë me dije Monitor. Konkretisht, hekurullat shqiptare që janë autoriteti kontraktor dhe përfitues direkt i financimit vlerësojnë se do të jetë pikërisht një kushti hapja e procedurës. Klienti i përmendur synon të përdor një pjesë të ardhurave të një kredije, granti të administruar nga Banka Europiane për ndërtim dhe zhvillim, për koston e projektit. Huamarsi ka aplikuar për bashkëfinancim nga burime që janë disa, në shumat të treguara si vlerësim, si që janë grantet nga WBIF me një shumë prej 160 milion euro, kredi nga BERG me një shumë prej afërsisht 100 milion euro, kredi nga BI me një shumë prej 100 milion euro. Financimi i bankës do të përdoret për rehabilitimin e linjës hekurullore 120.2 km ndërmjet Vor dhe Hanit të Otit në kufi me Marin e Zi, lidhja e vetme hekurullore e Shqipërisë me vendet fqinje. Vlera totale e projektit është 356 milion euro, thuhet në njoftim të cilit i është referuar Monitor.